Zonja e Dari, nëse do ta përmblidhja replikën në një fjali, do t'i referohesh avokat Ngjeles që në këtë rast e thoshte amanet mushkat. Por, unë do them pak më shumë se kaq. Spari, në nxorë mallin e liderit legendar të partisë tënde të vjetër, që kur e përdorte atë fjalin, je i lodhur, ka ikur koha jote. Ju jeni e freskët, zonja Ajdari, koha juaj nuk ardhur akoma, por unë nuk mendoj se kjo është mënyra për të bërë politikë të re, si që ju pretendoni. Dhe aqë më tepër, pastaj, nuk është mënyra për të bërë politikë të re, duke mos lexuar ligjin për cilin më përsi për të flasësh, sepse qartësisht nuk e ke haberin fare të ligjit që ne sot do ta miratojmë, me gjithë keqardhjen që nuk ja u plotësoj dot dëshirën që të tërhiqemi urgjent sikundër na bëni thirrje. Ju thatë që kriminelet kanë drejtat e tyre, po, zonja Ajdari. Kriminelet kanë të drejtat e tyre për një proces ligjor të ndeshëm, po nuk kanë të drejtën e tyre që të vazhdojnë bëjnë krime kur kapen në krim. Apo jo, zonja Ajdari? Dhe unë nuk e kuptoj dot se me çfarë logjike, me çfarë sensi arsye një person që i ka kënduar dy libra dhe lëre pastaj një person që më përsipër të përfaqësoj të tjerë dhe këtu flas për gjithë këtë sallë të vënë diskutim një fakt shumë thjesht. Të drejtën e një personi të akuzuar pa fakte për të kërkuar të vendoset në vend dinjiteti i tij. Është shumë e thjeshtë. Cila që nga kjo liri e cila u cënoka, nëse një personi, cili do individi, i jepet e drejta të mbrohet nga shpifja. Kurani i shenjt e quan shpifjen aksion çnjërzor, zonja Ajdari. Dhe shpifësit i quan mishngrënës njerëzish që kërkojnë të vdekur. Kështu thot Kurani i shenjt. Unë nuk e thash. Dhe të ngrihesh këtu tashi, e të më tregosh putinizmin dhe erdoganizmin, e të më tregosh se këtu po ndodh ka një gjë më e madhe, kur po të them që s'ke haberin fare se po çfarë flet, kur po të them që është një ligj që krahasuar me ligjet e vendeve të bashkimit evropian, është limonat, limonat. Kur po të them që në Gjermani të marrin shpirtin, nëse guxon të shpifësh, edhe s'di të japësh pastaj llogari për shpifjen, është e tepër. Është e tepër. Çfarë them? E thash më ta përsëris, nuk e dua fare unë këtë ligj për veten time, fare. Fare. S'kem për të parë mua ndonjëherë të shkoj te ama. Por shembull që solla ishim për të thënë diçka tjetër. Dhe për t'ju a thënë për të ndarë këtë me njerëzit. Dhe nuk të mora në mbrojtje sot, zonja Ajdari. Nuk ke nevojë për mbrojtjen tim.
të sola si shëmbull të një keqkuptimit madh, se ti je në fakt një keqkuptimi madh, që në ndërkohë që flet dhe mban fjalime për diçka që nuk e di, je viktima tipike e gjës për cilën ligji merr masë. Natyrisht, e kam thënë dhe për ta përsërisë, që kush merr përsipër të hyjë në këtë valle, duhet marrë përsipër që të mbajë edhe baltën kurisë. Po ne nuk mund të lëmë që kjo gjë të kthehet në standard. Nuk mund ta lëmë këtë gjë të paluftuar. Dhe nuk mund ta lëmë këtë gjë që të bëhet trashëgimi kulturore e politikës shqiptare. Se janë shumë e shumë njerëz më të mirë se ne që jemi këtu, që do ishin këtu nëse nuk do frenoheshin 1000 herë përpara se sa ta çojnë përmend që të vinë këtu, sepse e dinë se çfarë kalvari i pret nëse i hyn kësaj rruge. Se shohin. Dhe mos më trego mua as Parlamentin Evropian, as OSBE-n, as Bashkimin Evropian, as Këshillin Evropian, se unë këtu flas me përgjegjësi. Nuk tregoj prava si tregon ti. Dhe po të them që ligji është i dakordsuar jo 99%, 100% në OSBE. 100% në OSBE. Dhe ligji është i përputhur jo 99%, 100% me standardet ndërkombëtare. 100%. Dhe e fundit që kam, po hajde na thuaj si ta bëjmë. Hajde na thuaj, dil tu tani, edhe na thuaj hiqni këtë, vini këtë. Hajde na thuaj. Ka një vit që ne merrem me këtë, është vërtet. Ka një vit. Pse ka një vit? Sepse kemi bërë shumë konsultime, IKEA, pastaj nuk i kemi në dispozicion, se si kemi në punës parlamenti ekspertët e huaj, ka 100.000 punë tjera atje në OSBE, një vit ka. Hajde na thuaj si ta bëjmë. Ke dalë thuash në një ide, me që je politikane e re, ideve të reja për Shqipërinë e re? Ke dalë na thuash në një ide këtu? Apo gjithmonë ajo plaka gramafonit, putinizmi, erdoganizmi, liria, kjo që... Këto janë broçkulla. Ke në një ide konkrete si bëhet kjo punë? Më mirë? Hajde. Hajde na thuaj. Këto e keni gabim? Ja si mund të bërë. Po të folur e në hava, njësoj si ata të dera, po mi atyre të dera ju fare, ata s'duan liqë, fare, ata e thonë vetë, nuk duan liqë. Ti e deputete. Ti e deputete, si mund dalësh të flasësh në hava? Që e në ato? Pasaj, që ishte ajo që unë shpif kam gjithë ditën? Ku e gjithë? Nga e nëzore? Nga e nëzore këtë? Ku? Ku e nëzore këtë? Nga? Nga e nëzore? Nëse unë ty të dukem si shpifje kur dalë në ekran, si është perceptim. Dhe jeni e lirë të më shikoni mua si shpifje. Një shpifje fizike në sytë tuaj. Po, më shumë se ka që nuk e di. Ju e thoni ra tërmeti, po mos merin me tërmeti. Po e qatë merin? Me ty? Ja po merin me ty. Qa po nëzirin mas gjë? Do të votojmë ligjin, zonja Dari, tani. Sa të vi, votim. Dhe do votojmë sepse është gjëja dur. Për të garantuar të drejtën e çdo njeriu për të mbrojtur nga shpifësit dhe pa cënuar një sekond lirin e atyre që duan të shkruajnë, duan të informojnë, duan të jetojnë në botën e informacionit. Asgjë nuk cënohet. Asgjë. Por legjitimimi i shpifjes, jo. Kthimi i shpifjes në standard dhe pranimi i shpifjes si kosto e lirisë, kjo nuk bën vaji. Këtë ne nuk mund ta pranojmë. Edhe mos e sillni 1000 herë këtu amën, se po ju them prapë, ky mekanizëm nuk është kontestuar që nga drafti i parë deri në fund. Sepse është mekanizëm ekzistues, është sot, e dini ju këtë apo se juve jeni çuditë, është sot, më është sot. Ka nuk e di sa vjet që është aty. Për audiovizualet. Nuk kemi prekur pjesën e ligjit për audiovizualet. Nuk kemi prekur asgjë për shtypin e shkruar. S'kemi prekur asgjë.
Qa jemi ne tani? Ku e ke parë ti këtë Putin që merret me portalet dhe smerret me ekranet? Ku e ke parë? Në ëndër? Po, të ajo ëndra, e di. Ëndra e re, e botës re, që do vinë nga politika e re, e partisë re, që ndajnë në dy pjesë reja, pastaj në tretë tjera. Aman të keqë. Aman. Mos ja lejo vetës bëhesh qesharake, se nuk është mirë. Mekanizmi zotëri është sot, është aktual. Keni parë ju në një represion politik për mes AMS? Se kanë bërë asa ta që ishin për para, me thënë drejtën. Asa ta që ishin për para, e kanë pasë aty mekanizmi. Nuk kanë vajtë, kanë bërë luftra nga më çuditshme dhe bizantinet me ekranet që i kishin i natë, nuk kanë vajtë AMA. Është aty, më është aty, është e ekzistus, po të them. Shkon te AMA dhe ankohesh për një ekran që të ka cënuar ty, sot, që flasë. Dhe që kemi bërë ne, thjesht dhe vetëm edhe këta, të gjunglës, i kemi marrë dhe i kemi futur në këtë kuadër. Që e që këtë një? Ore, pse duhet njësur nga fakti që qa do më bështi mua kur unë të shkel ligjin? Qa do më bështi mua kur unë të vras? Ose kur unë të vjet, ose kur unë... Pse mos njësime nga fakti që mos bëj, mos e shkel ligjin? Mos shpif, më vla. Thjesht, mos shpif. Thuaj qfar duash. Thuaj 1001 zeza opinione për këtë duash. Thyrja? Okej, okay, po e përballojmë. Po të thuash gjëra që implikojnë personin me detyrën e ti ndaj publikut, apo me punën e ti si supermarës, është për te i mundësis për ta duruar. Se publiku meriton të di zonja Ajdari, meriton të di publiku. Dhe nuk i mjafton publiku që e tha ai që ti ke legët offshore edhe e se ti që si kam. Jo, publiku meriton të di të vërtetën. Dhe e vërteta mund të dalë vetëm përmes një procesi ku futet një tret. Ama nuk është gjykata dhe nuk zëvendëson gjykatën, e merrni vesh ju apo jo. Nuk te Ama nuk shkohet për të bërë gjyqin. Ama është një stad i parë për t'i dhënë mundësi shpifësit që të rriqen. Shumë e thjeshtë. Ndërsa përmbajtja e shpifjes shkon në gjykatë. E kuptoni ju këtë gjë? Si ç'është sot. E vetë një ndryshim është që efekti dëmtus i shpifjes mund të eliminohet një kohë të shkurtër, duke i dhënë mundësi shpifësit të tërhiqen. Për para, një trupe, si që është Këshilli i Ankesa. Këshilli i Ankesa nuk merë vendim, mbi përmbajtje. Vendimi final e merë gjukata. Po unë nuk do pres një vit gjukatën për të sqaruar publikun për një shpifje që e ka efektin sot. E ka efektin sot mbi detyrën time publike. Lideri yt legjendar thot që qend menuhatje molekulare që në kanë marë edhe që në kanë tregtuar në kuadrin e trafikut të qenieve jo njerëzore. Dhe prandaj s'pas ka pasur qend në dispozicion. Kjo është shpifje. Dhe kjo efektin e ka tani për publikun, jo për personin cilit ai i adresohet. Dakor? Publiku duhet ta di tani, është e vërtet kjo? Apo jo? Dhe ky moment është momenti i ballafaqimit në instancën e parë. Pastaj vazhdon procesi. Por i jepet mundësi shpifësit, e solla shëmbullin, po këtu flasim për online-et, jo për liderin, mos u shqetëso, ai ka gjyqe tjera me mua në gjykatat tradicionale, mundësin që të rriqet. Ka që thjesht. Është super e thjesht. Qa problemi ka këtu tani? Pse duhet të mblidhemi ne dhe të qajmë tani hallin e shpifësve? Pse? Për çfarë? Për çfarë duhet të qajmë ne hallin e shpifësve njërë? Për çfarë duhet të kemi ne kundërshti për shpifësin? Pse?
Se do qenë në halin se si do vej fati atyre që shpifin. Dhe nuk do qenë halin si do të vej fati i të vërtetës në këtë shoqëri dhe si do të vej fati i transparentës mbi faktet në raportin mes politikës dhe shoqëris apo mes sipërmarrjes dhe konsumatorit. Pse? Për qarësirë. Kush është interesion? Të qajmë halin atyre që sulmojnë dhe dëmtojnë? Apo të qajmë halin e kujt për shkak të detyrës sulmohet dhe efekti negativ shkon mbi gjithë publiku? I kemi ne detyrim publikut? Ti themi në një kohë shpejt, kjo nuk është e vërtet. Po s'mjafton fjala jonë. Se kështu e bëm ne njëri tjetrin duke njëri thot ti kështu, tjetri thot ti ashtu dhe njëri thot ta në gjithësoj. Jo, publiku duhet atë di. U publikua kjo gjë, është e vërtet, së është e vërtet. Ka gjë fjeshësh. Pse du që e malë e të një? Reflekto, zonja dhe. Reflekto. Politika e reja është reflektim. Urdo? Po sigurisht, po, pa tjetër. Po ta përsërisë për të tretën herë, pa tjetër, pa tjetër. Por, si karakteristik edhe duke njohur edhe praktikën e gjyqeve të mia, që po i zhvilloj, parësi se si më intereson fare që të bëj publik, kanë fituar disa, me disa nga ta që ishin këtu, të i fitoj gjitha. Jo se kam në i pushtet mbi gjykatat, po sepse kur vjen të fakti, duhet të thuash, tregoj fakti. Tregoj. Ke bler 17,000 misha Hugo Boss në New York. Okej. Okay. Mi trego tani, ku janë? Shumë e thjesht. Ti trego këmishat, unë ikë nga detyra. Si tregove do të këmishat, ke shpif. Po si e një shëmbu metaforik, kuptohet, se s'duat të zbuloj proceset. Pra, shpifësit si karakteristike, di që bëjnë? Shtynë gjyqin, vinë avokatët thonë është i smurë, pastaj vinë prapë, thonë që shiko se ka i çështje këtu, ta shohim dozë, pastaj vinë prapë, pastaj qojnë fjallë se kështu e ka politika, hajde të pajtojmë, se ti e kupton, vetëm së kuptoj fare, unë nuk kuptoj fare, asë gjë, gjyqë. Kështu që duke njërë këtë karakteristikë të shpifësit, mendoj që kjo instancë e parë, i jep mundësin që të tërheqë, që do të bëjtë thjesht do të tërheqë artikull, e bën atë dëmë, po do të tërheqë artikullin që dhe do t'japi ty të drejtën, që të publikosh ti për një shtrimin tënd. Dhe lexuesi i ti, kur ty atje, nuk do gjej më pocaqin ndaj te, po do gjej versionin tënd të fakteve, të dakordsuar me atë. Nëse ai s'e pranon, do ka gjykat. Po atje do shkon gjykat. Shumë thjesht, çka ka këtu? Ku është tu tani mohimi i lirisë? Kush do të insistoj në shpifje, mund të insistoj dhe në fund? Siç insiston. Edhe sot. Dhe sot ka i procedurë caktuar. Por nuk është vetëm kjo ligji. Ligji është dhe shumë gjëra tjera që kanë të bëjnë me regjistrimin, që kanë të bëjnë me regjistrin, që kanë të bëjnë me sigurimin e punonjësve, që kanë të bëjnë me edhe me lehtësirat fiskale për ta, që kanë të bëjnë me transparencën e fondeve, janë shumë gjëra, nuk është kjo, por ne po përqendrohemi këtu, me që kemi Peçi Vasilin atje, edhe gjithë ata mashkulloritët e post-tërmetit, që janë mbledhur bashkë për të ruajtur Shqiprinë nga ky ligj. Kjo ishte zonja Ajdari.